Let filloj loja. Atëre goca, a jeni gati? Bërtit më shumë Athina. Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhën në kanalin tim. Për ju që nuk e dini, unë quhem Florida dhe ky është kanali im në YouTube. Në këtë kanal do kemi video në greqisht edhe në shqip. Nëse juve u interesojnë videot në shqip, mundeni të më komentoni poshtë komentet dhe të thoni duam video në shqip. Sot do bëjmë një video loj, do lozi me vez, por nuk jam vetëm sot, që shihni, unë kam disa të ftuar, që nusha tanë të bukur, Bosi dhe Maria, edhe kam Lolën, ose Aurora, është nusja vllai tim, kam mamin tim, Liljana, edhe mbrapa kamerës është motra ime që do bëj, besoj, rolin më të rëndësishme sot. Dua që juve të më mbështesni këtë gjë që po bëj. Dua që të më komentoni, të më bëni share videon, të më bëni subscribe. Edhe të më bëni like videon. Le të filloj video. Atëre goca fillojmë? Jeni gati? Pyetja e parë. Kush është më i gjatë? Pyetja e radhës. Kush nuk e ha djathin? Pyetja vjetër. Kush i fillon emri me A? Pyetja tjetër. Oh my god. Kush është më e dobët? Pyetja e radhës. Kush ka më shumë followers në Instagram? Pyetja tjetër. Kush bën palestër? Pyetja e radhës. Mami, ma vashtë të vëmë. Kush është më shumë koronace? Nuk të e desa. Pyetja tjetër. Kush prish më shumë lek? Pyetja tjetër. Kush gënjen? Pyetja e radhës. Kush është më shumë punëtore? Pyetja tjetër. Kush mund të ketë të lashe më shumë me policinë? Pyetja e radhës. Kush rri më shumë orë në telefon? Sa po bërëm një mask flok. Vazhdoj me pyetjen tjetër. Nuk ishte ide e mirë, mos e bëni, mos e provoni në shtëpi tuaj të dhëm koka. Pyetja e radhës. Kush është më shumë nevrike? Pyetja tjetër, kush vishet më bukur? Pyetja tjetër, kush është më e urtë? Më e urtë. Kush është më e urtë? Më e urtë. Më e urtë kjo. Nuk do të jem e urtë më. Pyetja tjetër, kë do më shumë? Lola, nuk po kaloj mirë. Po kalon mirë. Ishte ide e mirë. Pyetja tjetër, kush ha më shumë? Mami. Kush ha më shumë? Unë nuk ha, ma. Mami, bravo, mami. Unë nuk ha. Unë nuk ha. Pyetja tjetër. Më erdhi në sy. Kush ka dhëmbët më të verdha? Ka më dhëmbët më të verdha? Yes. Pyetja e radhës. Kush është më e zgjuar? Po nuk jam. Mami, s'ka problem po nuk më the të zgjuar. Nuk ka problem. Pyetja tjetër. Kush qan kollaj? Më duket se do çaj dhe ta më. Pyetja e para fundit. E para fundit. Okej, po mbaroj miqtë mi të dashur, po. Kush ka më shumë këpuc? Dhe pyetja e fundit fare. Kush rri më shumë orë në tualet?
Me ishte mi, ishte një ide e keqe. Don't try at home. Pikërisht, nuk... Ja ishte e përmbylljes. Nuk e di. Ishte një video që s'duhet ta kisha bërë, por, me doj se do qeshni shumë. Më pëlqeu shumë. Njerëz, kjo ishte video, por sot nuk e dija do t'u pëlqej. Ju ka pëlqyer juve. Nuk e di. Aurora po e shijon, më duket Aurora e ka shoh. Unë nuk e di, kam gjithë vezën pothuajse në gojë, po shih. Vezi nuk e keq. Ui! Edhe maska për sot mbaroi. Ata i çpifët. Nëse ju pëlqeu videoa, bëni like, bëni subscribe, më lini komentet tuaja. Mua kjo njerëz më ndihmon shumë. Më bëni share nëse të dëshironi, nuk dua që t'ju detyroj, nëse doni, me të vërtet. Ju put, faleminderit shumë. Edhe shihemi në videon e radhës. Pafshim.